Do të shkojmë tani në rubrikën Gossip për të mësuar të rejat më të fundit rreth jetës së VIP-ave. Lajmi që po qarkullon së fundmi për çiftin Ledri Vula dhe Sara është se do të bëhen prindër për herë të parë. Ishte një foto e Sarës e postuar në storyn e saj në Instagram që ngriti dyshimet për një shtatzënjë të mundshme. Por ndërkohë që ende gjithçka mbetet në pikë pyetje, përgjigja e Ledrit në intervistën e tij të fundit duket sikur i forcoi edhe më shumë këto dyshime. Si të jetë shkruar: "Unë me qefin më të madh, të gjithë shokët e mi janë bërë baballar, vetëm unë kam ngelur. E gjithë gjenerata ime janë bërë prindër dhe kur i shoh që pavarësisht streseve dhe problemeve, kanë gjithë atë dashuri prej fëmijëve. Asgjë në botë nuk ju intereson kur kanë ata afër, prandaj dua edhe unë të kem atë ndjenjë," u shpreh reperi. Ndërkohë ai tregoi edhe njohjen me Sarën dhe çfarë bëri të dashurohej me të. Ajo erdhi për shoqjet e saj në një koncert timin, erdhën në prapasken. "Mua më pëlqeu ajo kurse Sara se ka ditur askush jam. E ka dëgjuar Ledri si emër edhe këngët, por si fytyrës më ka njohur. Më bëri tag në foto dhe filluam duke folur. Shumë më vonë jemi takuar. Ajo që më bëri për vete tek Sara janë sytë e saj të bukur dhe sigurisht karakteri," u shpreh Ledri. Nominimet për 63 vjetorin e çmimeve Grammy, që do të mbahen me 31 janar të vitit 2021, u shpallën më vonë këtë vit. Emrat të njohur si Post Malone, The Weeknd, Harry Styles, Dua Lipa, Roddy Ricch dhe Maren Morris, të gjithë kanë një shans të mirë për të paraqitur në të dy kategoritë e profileve më të larta, albumi dhe kënga e vitit. Ndonse Dua Lipa nuk u nominua në asnjë kategori të Grammy të fundit, në vitin 2019, ajo rrëmbeu dy çmime Grammy brenda mbrëmjes në kategorinë New Artist dhe Dance Recording. Steve Bing, baba i djalit të Liz Hurley, Damian, i njohur edhe si playboy i Hollywoodit, trashëgimtar i pasurive të patundshme, milioner, kinaz dhe filantrop, ka vrarë veten në moshën 55 vjeçare. Bing raportohet se është hedhur nga kati 27 i apartamentit të tij në Los Angeles, pasi kishte rënë në depresion në mungesë të kontakteve sociale në periudhë pandemie. Ai do të mbahet mend për prodhimin e filmave të njohur si Get Carter apo Polar Express ku luan Tom Hanks. Bling njihet për jetën e tij skandaloze pasi nuk ka qenë i afërt me asnjë nga fëmijët, megjithse i ka mbështetur ata financiarisht. Vëlla i motrave Hadid dhe partneri Dua Lipës, Anuar, ka festuar 21 vjetorin e lindjes. Urimet e shumta nuk munguan në këtë ditë të veçantë për të, dhe sigurisht ndër personat e parë që e uruan modelin ishte e dashura e tij Dua Lipa. Ajo u kujdes që t'i tregonte edhe një herë botës dashurinë që ka për partnerin, duke u shprehur me fjalët më të bukura. Gjithashtu nuk mund të mungonte edhe urimi i motrës së tij të preferuar Gigi. Modelja ka ndarë në llogarinë e saj në Instagram foto me Anuarin që nga fëmijëria deri në ditët e sotme. Anuar është tepër i lidhur me motrat e tij. Madje edhe Dua Lipa tashmë ka një marrëdhënie perfekte me kunatat. Tashmë, për mos të humbur asnjë pjesë të emisionit 7-5, mjafton vetëm të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vizion Plus në YouTube, duke klikuar në butonin këtu poshtë. Faleminderit edhe një herë që na ndiqni.